Rikthehemi në studio, dashur miq, ndryshojmë totalisht tematik, do të kemi një personazh i cili shumë shqiptar i bëri për vete, padyshim njërin e bëri jashtëzakonisht për vete, sepse e çmendi fare. E çmendi, çoj nuk e di se sa ishin Sara, sa lule. 1000 lule. 1000 trëndafila. 1000 trëndafila. E keni kuptuar që është Sara Karaj me ne pas daljes së saj nga shtëpia Big Brother VIP dhe siç e shihni sot sikur është 28 nëntor, është veshur kuqezi, ha, sa bukur Sara. Patjetër, patjetër, si flamuri. Si flamuri. Sa më bukur. Sa bën një trëndafil. Ku të gjohëm sa bën një trëndafil? Kam sa 3000 lekë. Po bën një llogarit këtu ju? Po ja, po bën llogarit. Okej, vazhdoni pse. Okej. Sara si ndihesh mirë? Unë ndihem shumë mirë, më kanë prit shumë mirë jashtë. Një smart pas kanë bërë dhurat praktikisht me lule. 3000 euro. Oh, ja ku është video. Ua, sa bukur. Si të çfarë emocioni ke kur shef veten aty brenda shtëpisë tani? Shumë e ndjej përsëri atë emocion sikur e ndjeva aty. Unë më pëlqejnë shumë trëndafilat, besoj që e kanë marrë vesh gjithë tani, edhe u befasova shumë me këtë surprizë. Po, si përfundim, kush ishte personi, e morë vesh apo jo? Kemi marrë vesh akoma. Vërtet se kësë di akoma? Prezent? Ky, pas ka qenë shumë... Mund të jetë një ish... Shumë i fshet. Shumë i fshet. Prit, priti, mund të jetë një ish partner, një ish njoje? Adhurus, ish, sikur nuk... Nuk shkojnë këto dyja, por... Dhe ishat mund t'jenë adhurusi, ke lëndi qka... Po, ishat, se mos të jenë adhurusa. Po, ti do që ta marrësh vesh kush është? Pa tjetë. A, je kurioze. Presë që të dali para e adhurusi, ju lutëm, bëj thirje. I dashur adhurues, të lutëm, dil në pah. Shfaqë. Të pak të din kush je. Me prova, nuk dua. A, ti do kërova. Se mund dali dikush e po. Po, sari unë, për shumë isha unë. Po, Sara kam qenë unë. Të qitë një shte mi e din që si kam 3000 euro bashkë për t'i blerë lule, kështu që me shumë vështirësi, për te i humorit. Hynë në shtëpinë e Bigut, Sara, një vajzë e mirë. Një vajzë e cila, përveç bukurisë saj, do ndë të transmiton të dhe mirësin. U duka ma si kur kjo gjë nuk zinë të vënd të aty brenda? Fatkeqësisht nuk zuri vend, por prap nuk është se kisha një plan të caktuar që luaja një loj që ishte jashtë karakterit tim. Po të doja aty brenda të tëre? Se o fute? Po të bëj një gjiro, të knaqem, të njifem qik me banorët. Po, eksperiencë të atë. Do e të pak famë? Pse jo, pse jo, unë punoj, dhe më thënë, me kam një farë audience, edhe puna ime ka qenë modelingu, bëj reklam robave, kështu që pse jo mos të futim të shtëpia më famshme në Shqipëri. Për të rritur edhe audiencën. Pa tjetër, pa tjetër. Por ama, disa momente i ke patur shumë të mira me analizat të mira, me debatet të bukra, pa... Palet themi ato shpërthimet emocionale që nështë ta mund të kënë dhe banorët e tjerë. Po në disa momentet tjera duke si kur të fik të qiri unë dikush, si kur zbeheshe, si kur nuk doje më të... Kishte disa momentet që nuk po e gjeja vetën 100% të shpia, po më ndoje ku jam, kam dhe shumë vite që unë nuk kam dalë në televizion dhe ishte një bum, të më thënë direkt në shpinë më të famshme. Ma dhe ke thënë... Jam futur një moment që shtëpia kishte shumë intensitet dhe humba pak veten javën e fundit. Po, kjo është e vërtet. Po ndodhin, besoj që disa nga banorë aty, shumë i ca ishin pozicionu në lojën e tyre, kishin normalisht më shumë dit aty dhe unë djeva pak jashtë asaj. E lënë më njëmë, si thuash. Po, edhe për këtë arsye, sikur nuk po e gjeja vetën ta mamë, po ato ditë të fundit, kam lejt me disa njërës pozitiv aty dhe kam djeve... Kush janë njërzit me të... Heidi, pa tjetë, është jemi afru shumë me njëra tjetë. Njërës të cilët do dojë t'i takoj dhe pasit përfundon të gjithë kjo? Po, nuk është se kam të njëri që zdo doja t'a takoja, specifik. Meritonin dhe i lisën? Jo, nuk do doja. Për dirisa nuk kemi pasë relatat të mira të brenda, nuk besoj që do t'i kemi asë. Të duan ata të të fusin në një trekëndësh dashurje? Këshu mendoj, nuk e ti si mund t'a ketë parë publiku, po unë sinqërisht mendoj se këshu ishte sepse ndodhi si pa plan kjo e krejt kjo e histori, besoj që kishte dhe shumë keq kuptime, herë nisa herë meritoni, nuk e dija nëse ato të përbëmi... Tari ti e vajzë zgjuar. Do një... Duket që i e vajzë zgjuar. Ndo është ta mund mos t'jesh vajzë që debaton fort, po vajzë zgjuar je. Kur të shifte meritoni, të shifte me interes, apo jo, sepse këj flirti mund që jo më ngacmoj, jo s'më ngacmoj, anë një vajzë të kuptojnë kur një djalë ka apo jo interes. Kishte interes? Besoj se po. Në kushtet të tjera do kishte patur interes? Nuk jam e vetëmja femra aty që meritoni ka pas flirtime me të, ose kemi pa afirmitet. Por, të më thënë, a i ka qenë i afer dhe më rikën, ka qenë
kanë diskutuar dhe me Jolën që kanë pas një moment që mund të jetë keq kuptuar si flirtim, dhe është shumë e vështirë që të vëjmë një përcaktim se çfarë është flirtimi këtu. Më kupton? Por besoj që është i çike lëkundur meritoni, nuk ka qenë vetëm me mua, por edhe me vajza të tjera. Pra ka flirtuar dhe me vajza të tjera më përpara. Ma le, ftoi edhe në krevat, ftoi edhe në krevat. Ata kanë pranuar mua. Ata ftoi në krevat. Ftoi meritoni në krevat. Duket afër krevat. Ah, sa qendro afër. Mos ti keq kuptoj gjëra tani, jo. Meritoni bën një gest si gentleman, sepse un në atë moment uzura me Eglen. Dhe ai për të mos ndjehem un keq mori jorganin dhe e çoi te krevati i nises, po kjo ishte një veprim i gabuar, besoj nga ana e tij, pra, dhe aty filloi e gjithë keq kuptimi i kësaj historie. Shoh që një vajzë ndihet keq, marr rrobat e nuses un, ja heq nga krevati dhe i them asaj, hajde këtu, s'ka problem. Nuse sa egzagjerove tani. Po janë martuar mu. A u arrova, po, ndjes të kanë vërdasëm. Po, e vërtet. Ky që ai është gentleman. Ty si të duken ata të dy? Ndoshta mund unë në ato momente e pash si një gest gentleman, nuk është e kuptova që ai po mundon të krijon të një situatë, por pas taj... E pe thjesht si një gest pozitiv, po. Masi e pash që fillon dhe e përdorën, gjëra tjera, e shfrytzuan. Ndjeva pak e përdorur, aty thash, mos ai e bëri me një tendencë tjetër atë, se unë në ato momente nuk e kuptova. Si të duken ata të dy? Me njëri tjetrin. Janë të sinqertë, është një marrëdhënie sinqertë në këtë vështirësi. Shikoj, nuk mund të hyj në zemrën e askujt, por ai sa perceptove ti nga afër. Duke parë lëkundjen e meritonit, ka pas raste që edhe Ilnisa ka bërë atë xhelozën dhe nuk e kam parë shumë xheloze, se unë për veti jam një person shumë impulsiv dhe nëse unë ndihem xheloze, atëherë unë do ta shpreh me gjithë body language, me fjalë. Me gjuhën e trupit. Nuk e di, sepse ajo është edhe peshqi dhe kemi diçka të përbashkët. Dhe e di se si sillemi e si reagojmë ne, edhe nuk e kam pa këtë reagim të Ilnisa, dhe ndoshta mendoj që mund ta ketë lujt si një, është pjesa lojës e saj që të, okay, të faktorizoje në një situatë, nuk e di. Po Heidi me Romeo, me që me Heidi u afrove shumë, sidomos në fund, o, po, si të duket? Jam afru shumë, realisht më ka ardhë keshë, sepse e kam parë shumë të mërzitur ato ditë të fundit, Heidi, kur shtëpia ju këthy kundra, për situatën që po ndodhte. Romeo më duket shumë djalë i ndjeshëm. Unë kam pas mundësinë më vonë në qendrimin tim në shtëpi që ta njoh më shumë dhe më duket shumë djalë i ndjeshëm. Tani se përfitojnë nga situata, nuk mund të them që nuk përfitojnë. E njeh edhe para Bigut, ke thënë vetë që kemi patur njohje me Romeon. Jo, në fakt ai ka shprehur që më ka parë në Instagram më parë, ama nuk jemi takuar ndonjëherë jashtë. Ashtu keni biseduar. Ne në Angli përdorim shumë këtë humorin e zi dhe ishte një sarkazëm mes njëri tjetrit. Ah, okay. Ai e kuptoi direkt se çfarë po bënim aty dhe ishte një shaka për të i mashtruar çika të banorët tjerë. Ah, sikur ai ishte një lojë. Krijonim një gjë të vogël. Mashtronin banorët atje apo dhe këtu? Banorët atje patjetër, se ju nuk i mashtrojnë, juve nuk i mashtrojnë dot, jeni shumë të zgjuar, jeni shumë gjitha. Po edhe si kur të njëshi, qëfar të keqe ka? Meritoni njëhet me Romeon, një pjesë e madhe banorëve njëhet me njëri tjetëri, ti nëse je pjesë e showbizit mund edhe të njëshe me Romeon. Patjetër, patjetër. Shiko, paka shumë, në një, jo në të njëjtën periudhë fiks, po aty me Franceskën, edhe Franceska e hyrë vonë, edhe ti e hyrë vonë. Pse ajo qëndroi dhe ti jo? Po, mendoj që ajo pa tjetër ka ardhë me një piksionim për lojën e saj, edhe unë nuk kam hyrë me një piksionim për lojën time. Pra jo, ishte lojtare me fort, do në të luante. Po, mund të themi që në një farë mënyrë ajo ka zgjedhur lojën që do në të luante, ajo lojë nuk me përkiste mua, unë nuk do e kisha luajtur atë lojë. Nëse kjo do quhet lojtare fort, okej, në rregull, por... Nuk cila ishte loja e saj? Cila negativitet. Si e përshkruan? Por si kur e kam përjetuar dhe unë dhe Heidi gjithashtu, prandaj jemi bashkuar më shumë ato ditë të fundit, është sepse ajo u afronte me neve dhe pastaj kur shkonte te dhoma rrëfimit, flitë fjalë tjera që nuk na e kishte thënë ne, pastaj dilte me disa pretekste tjera që shikon kam besim të ti, po në një anë rrinte non-stop me ty dhe mu duke sikur diçka jo 100% e sinqert nga ana saj, si që doli dhe në klipet... Ti kë konsideron lojtar të fort aty? Kush mendon se do ta fitoj këtë Big Brother? Unë konsideroj Eglen, edhe Eglen. Romeon, më pëlqen shumë se ka dhe humor. Egla, unë e mbështes Eglen si femër që jam vetë, sepse më pëlqen që ajo i studion mirë njerëzit dhe din ku të lozi me to, din ku t'i prejtë në pikët e dopta. Se nuk të kishte shënjestruar, se nuk e di çfarë do thoshe sot. Nuk kishte në shënjestrën e saj, them, prandaj po e Po,
mbështet. Shiko, ne do ta shikojmë tani si pjesa e jashtme të shtëpisë, me që unë nuk jam më brenda. Edhe më pëlqen loja saj, më ka pëlqyer shumë gjithmonë, me thënë drejtën, e di që i ka ato momentet e veta, po gjithë banorët i kanë pas. Na thuaj pak se folëm shumë për çfarë ndodh aty brenda, po s'folëm për këtë pjesën jashtë, si të priti familja, si të priti vajza apo jo. Shumë mirë, kam qarë 30 minuta kur e kam takuar vajzën, me vërtet më kishte marrë shumë mali. Çfarë moshe ka? 3 vjeç. Ojse shumë të kël. Faleminderit. Edhe më kanë prit shumë mirë, kanë qenë shumë të lumtur me qëndrimin tim në shtëpi. Më kanë mbështetur shumë gjatë kohës edhe çdo gjë shkoi mirë. Se vendoshim që të kishte marrë malli dhe po vdisi ta përqafoje vajzën e ta puthje. Po ajo si reagoi? Se duke qenë moshë vogël, mbase se kupton ku i kuma, më thon e çuditur apo? E po, më shikoi pak me abi kështu, më komplimentoi për fustanin, tha duke shumë bukur dhe pas 10 minutash e zuri gjumin në kratë e mi. Kur hym brenda, unë dhja që rahat në kratë e mi, se s'kishte 3 javë dhe e ka zënë gjumi shumë shpejt. Po prindrit? Prindrit ishin shumë të lumtur. Goca u rikthy në shtëpi. Po, vajza u rikthye në shtëpi. Ka ndonjë gjë për cilën je bërë pishman, që po të rikthehesh mbrapsht tani, thua jo, këtë s'do ta kisha bërë? Po, ka diçka që unë jam impulsiv dhe i marë gjëra shumë për zemër. Edhe nëse do isha rikthyer aty, do ja rikujtoja vetes që mos i marr gjërat kaq seriozisht. Sikur do i merje jashtë, sepse kujtohu që është loj fundja ditës dhe unë këtë gjë besoj gabova këtu se i merja shumë seriozisht, merja shumë për zemër gjërat edhe reagoja ndoshta në një mënyrë jashtë kontekstit tim. Mirë, tani ne do shkojmë në publicitet, o pastaj kemi dhomën e rëfimeve. Se bëjmë shaka. Qëndrojmë ne sepse pas pak do të vazhdojmë diskutimet rreth e përqark Bigut.